i kemi me misionin, si kemi me personat. A është një problem organizimi, se kush do vi, unë nuk për mua s'ka asnjë rëndësi kush vjen, rëndësi ka përgjeshmëria e misionit, për cilën unë kam realisht mjaft dyshime dhe do ta them kur flas, por se jo pyetja janë këtë gjë. Duke kuptuar rëndësinë e këtij komisioneri dhe gjerësinë e hapësirës së diskriminimit dhe luftës kundër diskriminimit si një hapësirë mjaft e gjerë e domosdoshme për jetën demokratike, sociale dhe në përpjekje për të minimizuar konfliktualitetin dhe padyshim dhe diskriminimin. Pra, unë do nis me një pyetje cila ka të bëjë me konceptet politike të diskriminimit. Me diskriminimin politik, i cili sundon në Shqipëri. Së pari do t'ju pyes, a e konsideroni ju një diskriminim dhe shkelje të lirive dhe drejtave të njerëzit, aq më shumë të deputetit mbajtin izoluar për mua qartësisht politik, jashtë parlamentit në kundërshtim me sa parashikon kodi procedurës penale të deputetit Sali Berisha, diskriminimi ka shumë forma. Një nga format më të agresive është diskriminimi politik. Dhe aq më shumë kur bëhet në emër të drejtësisë dhe aplikohet nga institucionet e drejtësisë që këtu deformojnë jo vetëm drejtësinë, por edhe demokracinë me rolin politik të tyre. 2. A nuk është apo do përgjeni një nga një zonjë, si kështë? A mirë. 2. A nuk është kjo për ju një formë e rëndë diskriminimi, pra për arsye të mirëfillta politike, duke pasur të bëjmë kështu me diskriminim thjesht politik dhe të pastër politik? 3. Në fakt, a nuk është kjo për ju dhe një diskriminimi parlamentit, se këtu shkelet me dy këmbët pavarësie e parlamentit, a nashkalohet a ju dhe meren vendimet e prokurorisë dhe gjykatave pa kaluar në parlament fillimisht? A nuk është kjo një mungesë e respektit parlamentit? Pyetja tjetër, a e konsideroni ju një diskriminim të thellë ndaj gruas dhe ndaj fëmijës, tentativën për të futur në Shqipëri praktikën e autorusit me qira? Është bërë një debat i madh. Nuk kam dëgjuar asnjë prononcim nga institucioni juaj për një debat kaq të rëndësishëm social në lidhje me pikrisht këtë praktikë e cila bjen ndesh me parimet e përgjithë shprehur qartësisht dhe Parlamenti Evropian. A e konsideroni ju një diskriminim dhe insult ndaj familjes dhe fëmijës atë shfaqje butaforike që pam të ndodhte në një institucion shtetëror siç Bashkia e Tiranës me atë martesë?